Dy ditë përpara votimit në parlament për lejimin e arrestimit të Sali Berishës, ish kryeministri u shpreh të martën se nuk e ka vendosur nëse do ta respektojë vendimin e gjykatës. Kështu që nuk ka asnjë legjitimitet ky vendim i komisionit Basha Brava, por votimi i parlamentit për mua është heqja, është abrogimi që i bëjnë ata nenit 73.2 është problemi tyre, pastaj kjo është edhe një gjykatë kushtetuese e cila nuk pres në gjë të madhe sepse vet kuptohet se çfarë kontrolli ka mbi të, por unë respekt të kushtetutës e kam quajtur edhe një gjykatë kushtetuese. I pyetur nga gazetarët se pse ka ndryshuar qendrim, Berisha dha këtë përgjigje. Vendimi i parlamentit merret mbi një vendim të paligjshëm. Un nuk mund të pranoj të ligjshëm një vendim që merret mbi bazën e një vendimi të paligjshëm. Do këshillohem me avoketrit. Berisha dhe Belind Këlliçi lajmëruan se do të depozitojnë padinës pak ndaj prokurorëve Arben Kraj e Dritan Prençi, pasi sipas tyre ata kanë amnistuar zyrtarët e lartë për çështjen e inceneratorëve. Pas hetimeve të tyre të djegësit të Tiranës, lëshuan 15 urdhra arresti, por nuk përmendën njëherë të vetme emrin e kryesorit në këtë aferë Erjon Velis. Ndërkaq në dokumentin e dorëzuar në gjykatën kushtetuese për masën detyrim paraqitje dhe ndalim për të dalë jashtë vendit kanë firmosur 45 deputet.